Me emrin e Allahut Mëshirues të Mëshirbërësit, falënderimet i përkasin vetëm Allahut të Madhëruar, paqja Allahut dhe bekimet e Tij qofshin mbi profetin ton Muhammed (a.s.). Mposhtja e cytjeve të shejtanit. Shpesh muslimanët i vijnë gjatë namazit ose jashtë tij mendime të poshtra dhe cytje të këqija, e s'ka dyshim se këto janë për shejtanit, i cili kujdeset ta humb muslimanin dhe ta privoj e të largoj nga punët e mira. Prej mëshirës së Allahut të lartësuar është se njeriu nuk merret në llogari për ato cytje që i vijnë në mendje, përderisa nuk flet ose punon sipas tyre që mendon. Profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të ka thënë: Allahu nuk e llogarit umetin tim për cytjet që ndjejnë ose për ato që e nxit vetja e tij, derisa të punoj dhe të flasë sipas tyre. Shejtani mund ta cysë muslimanin me çështje të këqija në lidhje me Allahun e lartësuar, në lidhje me të dërguarin e tij ose me shariatin e tij, të cilat ai nuk i pranon dhe nuk kënaqet me to. Urrëtia e këtyre çështjeve dhe largimi prej tyre tregon për saktësinë e besimit. Disa prej shokëve të profetit, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, erdhën dhe e pyetën profetin, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të: Mendoj me vete për çështjet të këqija që janë shumë të rënda e s'mundemi të flasim për ato. Tha: Me të vërtet mendoni kështu? Tham: Po. U tha: Ky është besimi i vërtet. Muslimani është i urdhëruar të luftojë në largimin e këtyre cytjeve, dhe nëse neglizhon dhe u shkon pas atyre, do të llogaritet për këtë neglizhencë. Këto cytje luftohen në disa forma: leximi në vazhdimsi i Kuranit dhe i lutjeve profetike të mëngjesit dhe të mbrëmjes, forcimi i besimit me adhurime dhe duke u larguar nga gjunahet, prekupimi me kërkimin e dijes, sepse dietari është më i rëndë ndaj shejtanit se sa adhuruesi i thjesht. Gjithashtu këto cytje largohen duke thënë: Amantu billahi wa rusuli, besova në Allahun dhe në të dërguarit e tij. Aisha, Allahu qofë i kënaqur me të, transmeton se i dërguari i Allahut, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, ka thënë: Ndonjërit për jush i vjen shejtani e i thotë: Kush të krijoi ty? I thua: Allahu. Ai thotë: Kush e krijoi Allahun? Nëse dikujt i vin këto mendime, le të lexoj: Amantu billahi wa rusuli, besova në Allahun të vetëm dhe në të dërguarit e tij, sepse kjo i largon këto mendime. Nëse cytet gjatë namazit, i kërkon Allahut mbrojtje prej shejtanit dhe shfryn në të majtën 3 herë. Erdhi një burr tek profeti lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, e i tha: O i dërguari i Allahut, shejtani ndërhyn me cytje midis meje dhe leximit tim dhe më ngatëron leximin. I dërguari i Allahut, lavdërimit dhe paqja Allahut qofshin mbi të, i tha: Ai është një shejtan që quhet Khanzeb. Nëse ndjen atë, kërkoj Allahut mbrojtje prej tij dhe shfryj majtas 3 herë. Tha personi: E veprova këtë dhe Allahu e largoi atë prej meje.